Pas tweetit që Donald Trump bëri para disa minutash, në cilin tregoi që nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e cilën do betohet Joe Biden si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të shumta kanë qenë komentet në këtë postim të Trump, ku pjesa më e madhe sigurisht tregonin që Donald Trump nuk meriton të jetë pjesë në këtë ceremoni në cilën Joe Biden do të betohet, por kishte disa përkrahje të ditë të cilët e thonin që sigurisht që kjo situatë nuk mund të ndodhte, pra fakti që Trump të ishte pjesë e kësaj ceremonie, sepse kjo ceremoni nuk është e drejtë, sepse Joe Biden realisht nuk është presidenti i Shtetit Bashkuara të Amerikës. Të ndryshme janë komentet nga mbështetësit e Donald Trump. Disa prej tyre kemi sill këtu. Një person thotë që askush nuk ka dëshirë që ti të jesh pjesë e këtij inaugurimi. Ndërsa një person tjetër thotë që ti ke qenë duke luftuar me të keqen, por duhet jesh zoti që ta luftosh të keqen, duke drejtuar Trump. Një person tjetër thotë që ky do të jetë inaugurimi jot zotri dhe kjo nuk ka mbaruar me këtë gjë që ka ndodhur deri më tani. Sigurisht ka patur të tjerë përkrahës të cilët kanë treguar dhe kanë mbështetur Donald Trump, por ka patur nga ana tjetër të tjerë të cilët kanë thënë që vetëm presidentët e vërtetë dhe ish presidentët e vërtetë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të jenë pjesë e kësaj ceremonie shumë të rëndësishme, askush nuk ka nevojë për ty. Disa të tjerë tregojnë që është fajyt për gjithë këtë protestë dhe gjithë këtë tranzicion i cili ka kaluar në këtë mënyrë kaq kaotike, dhe të tilla kanë qenë komente të ndarë në dy grupe kryesore, pozitive dhe negative, lidhur me këtë postim të Donald Trump në rrjetet sociale.